Qyteti nga ku vjen grupi që përfaqësoi Ukrainën në Eurovision u godit nga raketat ruse vetëm pak momente para se këngëtarët të dilnin në skenë në Liverpool. Shefi i administratës lokale të Ternopilit, Volodymyr Trush, konfirmoi se dy persona ishin lënduar. Kryebashkiaku i Ternopilit, Serhiy Nadal, tha në anën tjetër se disa magazina ishin dëmtuar. Ministri i Jashtëm Ukrainas akuzoi Rusinë se kishte sulmuar rajonet e Kievit dhe Ternopilit para dhe gjatë performancës në Eurovision të grupit të Dvorçi. 10 minuta para se të dilnin në skenë në Liverpool Arena, Dvorçi bëri një postim në Instagram ku citonte raportet e sulmet mbi Ternopil, qytet ky në Ukrainën perëndimore. Pas performancës, grupi shkroi: "Ternopil është emri i qytetit tonë që u bombardua nga Rusia ndërsa ne këndonim në skenën e Eurovisionit, për zemrat tona të hekurta, për pathyeshmërinë dhe vullnetin tonë. Ky është një mesazh për të gjitha qytetet e Ukrainës që bombardohen çdo ditë: Kharkivin, Dnipron, Kievin, Zaporizhjan, Poltavën, Odesën, Mikolaivin, Hersonin e të tjerë. Evropa është e bashkuar përballë djallëzisë për hir të paqes." Grupi Dvorçi përbëhet nga producenti Andri Hutsuljak dhe vokalisti i lindur në Nigeri, Jeffrey Kenny, dhe shpresonte që të mbronte titullin në Eurovision pasi Kalush Orkestra fitoi vitin e kaluar në Torino. Grupi performoi këngën Zemër Hekuri që i kushtohej trupave që bën një rezistencë heroike ndaj forcave ruse në impiantin Azovstalit në Mariupol.